punimi deri tanish. E kjo është që vendimorrjen në lidhjen demokratike të Kosovës e kanë ata që shkuan të atakojnë Grenellin. Kjo është e vërteta. Edhe unë kontaktoj me Grenellin. Mirë po, nuk mendoj që dikush duhet shkojë të shtrihet të Grenellin. E zëvën së kryeministri, e ish ministri i brendshëm, edhe zotri Hyseni, Skënder Hyseni, kanë marrë shumë fuqi prej lartë nga këtë takim. Një lloj legitimiteti prej lartë kur mungon ai poshtë. Edhe kjo është reflektuar në qeverisin time. Prej nga kjo fuqi vendimorse, ajo duhet vi veç nga populli. Zguzojt vim nga faktorët e tjerë. Legitimiteti vjen prej poshtë, s'ka legitimitet prej lartë. Legaliteti mund vi prej lartë, kushtetuta, ligji, e kështë më radhë. Po jo legitimiteti, legitimiteti vjen prej poshtë. Edhe këtë problem